Po me dhe materialin që ka përgatit disari prej shkupit, na kemi mendu që Adriani kushe di se pse u zhduk, po që Jali pas ka qenë duke punu vazhdimisht, por ju në muzikën, edhe pse në një biznes që tashmë është bu edhe si një loj tradite kështu të këngëtarve kryesisht, cilat po e kanë edhe një biznes sa të dytësor. Sa muha të mirë më kanë knasë. Mos na e përmend. A të fash një të mirë. Mos na e përmend. Ke knasjen. Po, unë thash që ne këtë djeli kemi me pas shumë miq tonë, të cilat do të na vinë në shpinë, konak, e ne kemi me i pritë, e kemi me bu muhabet me ta, e sot jemi mës e të nderum që kemi edhe një artist shumë dashur për krit juve, një zotë mrekullueshëm dhe me kaqë shumë vite në skenë, por që vitet është qembulli që vitet jam vish numër sepse po mduket për i kthehen mbrapsht. Një qytet i bukur, një zaj i bukur, një njeri me një shpirt bukur, me kongë të bukra, Nadi. Falinderit, Nadi. Misë në ajerë dhe Nadi Lusk. Qështë të marrë për më shpesh. Edhe i ra parfimit shumë e mirë. Faleminderit, shumë mirë. A ka nevojë alo apo? Ja, sa për fillim, më keni disponu mirë. Misë në ajerë. Ta ka një qurë shafet. U, kryu në operën. Në ati qështë kemi? Mirë. Sa ke ardhë më tim? Po ja që arshytoj që s'ko më ardhë. Tash e qeli rrugën visari me masajën, tash të marrë pak ma shpesh. Tash për të mësojmë keqë. Pas këtë marrë konceptet reja. Po. Lutna, tash që shumë knaci me të pasë në studio, në nebë, se ne që të njojmë për sofer, me dim që jeni njeri shumë i dashtun. Po edhe publiku për mes emisioneve dhe sigurisht ata që kanë pasë rastin me taku, kanë një respekt dhe një simpati shumë të madhe nda i teje. Faleminderit shumë, faleminderit juve. Unë e ku marrë në shpitem, këtu kjo televizionin se një shpia jenë. Ju një njërës ma të dashtë në të mi. Kështu që ndashtave që ku mungu pak prej angazhimeve të moja se me shumë qef. Jem konë të në të popare, pëse s'po kalë të? Ka të, s'ka më shpish ku ke? Një rrugë e dy punë. Një rrugë e dy punë. Edhe të punu, edhe e mirë që kjo, kur puna që përblehet shumë, e? Normal. Se kështu na se patëm plan me të pytë, po këshim pas që e punë emisoni me dita ke bu shumë pare. Unë e ju, në spërëm që, valla. A bërë unë që. A më shku më në, a më shku i të vetë, a i të pjam bujmë që të pjam. Vete, nejse. Jam borë shde ishte. Në borë, si kërë shqiptar, da? Gjës ka ka pak. Po sigurisht, mirë ka jetë, më rëndësi. Po bëja i gore, po është mirë kur për një me shpërblehet puna që e bën. Edhe ka që je edhe je vazhdimisht aktiv, nuk është se ke pas periudat gjata duke mos punu ose duke mos qenë për mbramje dhe ahingje. Po... Sa vite e total? Total janë bo 15 vite. 15 vite. E ty mrapsht për të shkon në ora? Valla, e kom bo një parë sistemi, që është që nuk pëmuj me të regu se... E ka lidhë dhe në banda. E kështu, dhe shta më tonë që gjdo punë e sukses shme është edhe shpërblet, paguhet edhe shpërblet në të nga mënyrat. Kështu që une falimderit Zotit dhe të këfshim falim asëmarin që jetë njerëzve të mirë që më rëtojnë ofër, ata që më respektojnë, ata që më dojnë, edhe jo më lumë të nderi këtu. Veç me lypë shnetën. Veç shnetën, në shala. E që kjo sekretit cili është i pamjes? Sekreti është e kisha spjegu më s'me këmë visari këtu, po... Që se unë po qona i këmë në dëpun, kështë ashtë? Po se mbylli vesh. Ka din që është disponimi mirë, puna mirë, kur tash pëllidhët prap me punë të sukses shme kur është, dhe më thonë, dhëtë me pasë atë vëllënetin e mirë, me rujtë edhe vetën, me mbajtë edhe vetën, që për pak mund është me lëshu vetën, habitësh, ose në basë punës, ose në basë ndo një angazhimit që ki, po asë njerë nuk bënë me lonë onash vetën. Po edhe më duket nuk është që kursem shumë kështu financiarisht për dukje? Jo, saj për këtë për veti, për familje, dhe më tonë për gjana që duen njetë maksimum. Qka ke, ose cila e ka shumën më të shtrej që ke blendo njëherë prej robave, ose këpuca, ose se orat sigurisht në këtë rrasë. Gjështë shka që ka mu më do këtë bukur dhe që ka më rinë mirë,
edhe çka shoh unë si si që nuk ka rëndësi çmimi. Asi më pëlqen. Asi ndiçka më e fiksuam kështu në tesha ose në kerr ose. Edhe në tesha e më fiksuam shumë në kerr shumë. Po. Skot çka si si, ha? Dhe më thonë, diska, diska ma shëmu syni që më komenot, po më i me thonë, ndështë ta kosto ma e madhe është e kjerit. Po, për kjerit, më kuptuat, po thash kështut ma veshe diska. Qka po t'japin si gjerime? Sadiki me mu është, e kena një qef dytë njëjtë edhe kështu që... A po, a? O ka do me mështime për menë që ta po. Ani, okej, unë... E din ti. Kjerë, a? Aeroplani. Nuk e ditë që këndolja, ja bërëm për vasi. Shtu që... Okej, ani, këto qefe shumë i rrët jam që i kene. Shpenzimet matë maja, ndështë të shkojnë që të... Të makina. Kështu të nuk vëzit shpejt, e rrumë vetën, në duhet. Ja, i kam këtë kjerët e shpejt, apo nuk vëzit e shpejt. Bravo. Për që di, se ata që janë Merakliza, akun është shkelin gozën dhe rrinë fëndë. Më vëziti tempo, për shambull, varët ku kam e shku, vëziti një par tempo që jo ka dalje, jo shpejt një par mesi. Që kemi peja në ade? Peja është si e lule dugazinit. E mirë që është? Të lëzu, të zbëbëru. Së për nafton kur? 24 orë jenit mirë së ardo. Falimderit shumë. Po ju s'po vini. Nja 2 orë shumë ardo, në se unë s'moj në zekot. Ani që shkini nevoj pak me dalë në ajtë pasër. Alla po. Hej, shumë jenit të njohë. Ja na keni shtru zullumin. Se isa interesant dhe jove në kalume, kemi pas misafir për gjitha trevave ose me thonë rajoneve. Patëm ka një metë muslim deputetën prej anës Drenicës. Tash Nodi Pej, pak ma vonë kemi Gjakov. Që Nodi si u i në Prishtinë në bloku. Po, unë më ka foli e realitetin që është ari posta në gjithit. Kështë që... Nodi Bukur, jenit më sardëm. Nodi, ke punu me qenë se na përposës të kemi pa më atë, po dojmë e foli pak edhe për trejat e tua. Ke punu një kong e cila do tjetë ekskluzive në emisionin tonë ku do të ashojmë tash. Një kong me titull Janari. Janari. Regona pak rrët kësaj kongë, a ka shumë mëti që keni ismë punu? Kom punu dhe kongë, ma përpara kom lancu, po s'kom pas rast më arme. Në korek e ke lancu? Po, nuk kom pas rast më arme, se ka qenë sezon, më ndej kja periuda e fundit vitit kom lancu apet kongë, po unë e kom një dopsi që pranoje, publikisht e pranoje makantonë dhe tënë, që përshamë e punoj një kongë, e ljo, hajtë se në shoj tash, kërë e lancoj në shoj vish, hajtë, ose qoftë në Instagram, ose në Facebook, ose një kërë, nuk i bëj marketing për shamu fqysh. Nuk i rigati shumë. Po, nuk i rigati. Edhe, ndoshtë ajo mungon që nuk prezentohen që shduhen mu prezentu, për shamu ose mi promovu, e është një mangësie jam ja. Po të marë parasysh edhe që i ngarkun për shamu shumë, E pa dhe kur të më pare shumë njerë dhe që shkretanë. Jo, po, mirë. Ja, mërë, po, e kom pas këtë vitë ekstrem nga ku. Edhe me otime, s'kom, muj me thonë, prej sezonës, deri me 10 janarë, nuk dje i kom bo 20 ditë të mira në shmetame. E kuptu shme, sepse... Në cëllën shpi, se tash... Në këto, 6 katë. Në këto, 6 katë. Po, e rëndësishme është që kongë të kanë jetë mirë, apo? Mirë kanë jetë shumë. Ljoqka, është kongë. Ljoqka, po. Që kjo ljoqka? është ljoqka, ljoqka ta. Që në pjesë grupit është që kjo ljoqka? Ta përsi me temën, me mikser. Edhe, ajo e kom lancu në korik. Mandej, kom shumë kongë. Kom shumë kongë që i kom të punu me, kom klipët gjirumët këtë hazër. Për shambull kjo sot që dojmë me, që po flasim sot për ta, që dojmë me lancu këta, kom gjiru vjetë. Pa, më ndomë. E kom punu kongë vjetë. Për s'kom pas s'ko mi lancu dhe prita janarin, ta është lidhët me janar pakja dhe. Oke, mirë që s'ke thunë s'pë qasë e që që të përpujmë. Jo, kom prapi, kom edhe 3-4 klipë i kom këtë hazër. Oke, super, mire paske. E kom kongë, Në vazhdim kjo kongë. Janari prite me u lansu pikësh në muaj. Po, janari, masi kem janare dhe kesh... është
një balad jashtë stilit tem, ndoshta provokonë që di edhe për ata që e mësume më dëgju më ndryshe, është R&B, është stili, po më ka pëlqyë si ide, si orkestrim, kërë kom dëgju si demo, edhe e kom këndu edhe më ndaj që e më përshtatë shumë mirë me një botë ndryshe është për një pëjsi. A të bindit dikush, apo ishte dëshire jotja me... Jo, dëshire jam. E bëtë, a përshetë se të bëm pare mirë. Edhe kështë që më pëlqej si orkestrim, si ide, edhe e provova dhe dulë mirë, më ndoj që më përshtatë shumë mirë në atë gjondër. Okej, a du më thonë kjo si në këtë gjondër kemë përshtatë? E kom një përparësi që i ndoj stilit. E ndoj stilit. A du më thonë kjo që me këtë stil kemë vazhdu, apo kemë pas në dyshime? Jo, i kom, në basi e kom mundësin me i bo, për shambull, me pas edhe ashtu edhe kështu. Kom edhe kësi kongë tjera të gashme që jënë kësi majasha, që jënë të amon stili tem, po i kom punu, në kanë pëlqy si ide, si orkestrim, edhe i kom edhe një dy qasiloj, për shambull, po kështu që përpërvojmë, për këtë strukturat ka pak të qka. Nuk pretendoj me bude qka wow me to, po janë kongë të mira për ata që kanë veshë. Me kongë popullore vjen edhe veshë ndryshe, përshe i ka ndo konga R&B, është orët me një stil pak ma, po më pëlqena. I ka mëndu ma herët. Jo, stil jam i përti që mo qështut. No, dhe përbushe e kemë dhe shumë pozitiv, e këmë vrejtë zysë, më unë për personalisht të këmë po nërvëz kërë. A bosh, këshë zbosh nërvëz, apo që ke bë pare? Jo, për mëne... Apo je për një mes, ashtë... A më nosh me manipulu këtë pjesë, në ashtë ta mos më bu nërvëz? Qërë, nërvëz, unë i kam nërvëzët e vogla. Okej. Nuk i kam të mdoja. Edhe mundona mi te kalu, nuk e shpërjom që asë si natyre që nuk ndalla me bo, me vajtu një send ose një problem ose. Muj me shprej me shëshni për shavull, edhe me njerë që asë në hajgare, me njerë, ndo një rast për shavull. Po jo nërvozat moja. E sholat se sho vete në të kulmin. Në nërvozës. Pëse atë ka ndullë në era? Jo, po e di që... Nuk bëhet mirë. Nuk e një vetë të ratë, nuk e një vetë të ratë. Rëtullohet që me bu më më prishë. Me buhet një armu i përmen, po e... Së të i përmen, në mo. Nuk përmeni. Shtë i kemi shiku stregullt atë këngë, kështë që... Fëllështirë më stanë. Jo, mësë. Edhe i kemë shumë. Jënë regull me obligime. Shumë jëmë regull. E di këta për ato në dhe na po flasim shtirë. Klipi ka që një vjetë të që është realizu? Po, kur... Pra përseshta? Në majmë, më zga bofësha. Dhe a ke arru, ku e keni gjirua? Jo, këm arru datën sakt, se ku e kem gjirua, kem gjiru në Monako. Në Monako? Shtë të përgjimo. Ideja të visari. Në Monako. Jo, në Malzi e kemi gjiru. Malzi. Malzi. Ndo vende që nuk janë shvëtzu edhe... Me cilin produksion? XL. Me XL film. Aje i knoqë unë komplet total me videoklipin. Perfekt. Perfekt. A përqy edhe... Edhe pse unë jam pak... I shpejt, hajde me kom që e mi kryu shpejt, po, nuk jam asi me prit, me po përshamu, skena, me kështu që mirë kam shumë. Qka ka mu gjiru shpejt e shpejt nëse ju? Shpejt, edhe me dhej që kanë realizu shumë bukur, tjesht mirë nuk kom lip, diska jashta normal, po, perfekt, me ndoj që mirë është. Është ju e një ata që e vlerësoni. Ka nga me qenë e mirë, ma ndaj edhe videoklipi është veç kompletohet krejt. Na përdoj me e po, nëse na ja plejen, me qenë se Halo nuk është të publiku. Pa tjetër, Halo nuk. Edhe me dëgju ka nga një nari, me kënde ke punu? E kom punu, është një djallë i ri, është 16 vjeqarë, është nga Shqipëria, nga Tirana, është Sardi Mneri. Është një djallë shumë talent, edhe i ka idejat pak më qenë ka me të vërtet talent, sepse pak pështirë me i besu një 16 vjeqarit për një kongë. Nuk është, nuk më varet sa vjetë i ka. Më varet se sa ka ideja, sa ka vesh, sa ka qëfar bote ka të realizimit. Kështu që më ka pëlqy shumë interesant, shumë mirë. Bravo. Hajde, jemi gati të shuhem janorin e nadit e kemi premier në një kafe për shpirt.
Male, male, fine, fine, male. Dashna disen na monjejt, lene ti krejt, lene, lene ti krejt. Dashnin për mu e ki fejt.